miq. Po ju flas nga dhoma e mbledhjeve ku kam bërë të gjitha komunikimet me ju javën e shkuar, sepse këtu kemi instaluar kamerat për lidhje direkte me ju dhe këtu punoj gjatë javës me videokonferenca dhe punës. Por po e bëj tani me telefon këtë mesaj që ta shohin dhe ta qepin gojen, ata që më thonë dil nga shpia, mos rrim bunker, se kur i thonë asaj fjalës mirë gomari që nga ngordi, po duhet meremi edhe me mizat e mjaltit ti që gumzhin e me budallëqet e marra nga ajo vrima e ndyrë digitale e këti vëndi që e dinit gjithë mirë se ku është. Unë shpi mbyllem në fund javë, si gjithë tjerët, sepse nuk i përkas razës keqe të atyre që thonë bëni si themun, po mos bëni si bëjun. Dhe kush e ka harruar kohën e tërmetit kur as gjupin nuk e ndroja se mbeta rrugve dit nat, leta kujtoj dhe t'i lëri dënglat. Jo dil nga bunkeri, jo mos rrin shtëpi, jo shko në zyrë, ndjes, po realisht është kulmi. Kulmi që edhe në të kohë kolere, shpifjet dhe broçkullat vazhdojnë po njësoj. Aq më tepër në një luftë si kjo, ku trimëria është rish mbyllur dhe jo të bësh kashillëqe dhe ku detyra ime është t'i jap shëmbullin dhe jo të vi vërtall për t'u dukur se s'është as koha për dukje kjo, e pastaj nuk jam unë fare tipi i dukjeve të shtirura se nuk më ka munguar dukja. Që kur isha 10 vjeç dhe isha më i gjatë i shkollës edhe doja të zhdukesha, jo të dukesha. Pike zez. Nëse, kjo javë do t'jetë tetë vështirë, e kemi thënë, sepse sipas modeleve statistikore, tani hym në fazën e shpërthimit më intensiv të atyre bombave në trupin e njerëzve të prekur. Si që pat, fatkeqësisht, humbi jetën edhe një 42 vjeçar, i cili nuk vuante nga ndonjë smundje kronike. Ngushëllime familjes tij dhe ngushëllime familjeve të të ndjerëve të tjerë që kishin probleme serioze paraprakisht, por që armiku u shkurtoi jetën. Dihet e kemi përsëritur pa pushim. Kjo mortje që ka sulmuar botën synon më të moshuarit dhe më të doptit fizikisht mes nesh. Por as të rinjt nuk janë 100% paprekshëm prej saj, përkundrazi. Prandaj ju lutem, ju lutem, ju lutem. Edhe një herë, si të gjitha herët të gjithëve, mos luani me zjarrin. Nuk e ndalim dot vdekjen të na marrë njerëz, por duhet me çdo kusht ta ndalim kërdin që mund të bëj për shkak të pakujdesisë, të kokfortësisë, të papërgjegjshmërisë sonë. Do të humbasim njerëz, nuk e di se sa, askush nuk e di askund, por nuk duhet në asnjë mënyrë të humbasim një mal me njerëz, kurrën e kurrës. Dhe këtë e kemi ne në dorë, e kemi në dorë vetë dhe ka në dorë se cili prej nesh, duke bërë durim, durim, durim. Kur dini për pazara, kur shkoni në bankë, mos rrini grumbull, po në distancë të paktën një meter pas kurrizit të njëri tjetrit. Në radhë, vije drejtë, pse është kaq e vështirë gjanën kjo dreqe e mori, pse? Ca qajnë për oraret, po qa lidhje kanë oraret me mos qëndrimin në radhë si shduhet? Qfar lidhje kanë oraret me ecje në rrugë, dyshe apo treshe, kur kjo është e rrezikshme dhe është ndaluar? Ka që vërtirë është që ta kuptojnë disa se, këto janë pikërisht shërbime që i bëhen armikut, që pikërisht në grumbullimet kaotike apo në ecjet pranë pranë, gjenë shesh për përsheshin e hidhur që përkërkon të gatuaj për ne dhe të bëjmë ne. Shikojnë çfarë ndodhë në botë, në vëndet më të zhvilluara, me kapacitete shumë më të mëdha se tona, ku po mendojnë tani për të shtuar si përfaqet e varrezave, sepse kapaciteteve spitalore s'mund të bëjnë aq shumë sa do të duhej për ta, dhe nuk mund të përballet dot ky agresion progresiv infektimi dhe marrja e frymës së kaq shumë njerëzve thjesht dhe vetëm me spitale. Ne u futëm shpejt, pa humbur kohën, llogoren e masave shtrënguese. Dhe është realisht turp, është qesharake. Dhe tragjike njëkohësisht që ta humbasim avantazhin që kemi krijuar thjesht për mustajit e çelës, kur i thon. Tamam për mustajit e çelës. Kush ka menduar se kjo luftë do kaloj pa humbje jete, e ka menduar gabim. Dhe kush nuk e ka marrë vesh akoma që virusi do të prekë
shumicën prej nesh, si kudo në bot, qëfar do të bëjmë ne, nuk ka qenë i vëmendshëm, sepse është përsëritur pa pushim, edhe unë e kam përsëritur sa kam mundur. Por gjithçka bëjmë ne ama, ka shumë, shumë rëndësi, për mirë apo për keq, duke u shtrënguar dhe duke u disiplinuar maksimalisht, ne e ngadalsojmë shumë për hapin e armikut dhe kështu hulim humbjet e jetëve dhe letësojmë malin e vuajtjeve që duam zduam ne do ta kalojmë në këtë luftë siç po e kalon ta kalojë gjithë bota. Prandaj njerëz forca, forca dhe durim, durim, durim. Ne duhet dalim nga kjo luftë me kokën lart, jo duke numëruar qindra e qindra e qindra mos e zot mira të vdekur. Dhe duke transportuar pastaj kufoma me makina ushtarake për t'u gjetur një copë varë në përkodra me dhjetra kilometra tëra larg vendbanimit. Bëni kujdes të lani duart me një herë kur prekni gjërat që hynë në shpi. Mos prekni fytyrën pa larë duart, mbajni në distancë të moshuarit, që të mund t'i përqafoni fort ditën e shririmit dhe jo t'i qani me lotë. E të mos u bëni dot pastaj as varrimin si duhet. Ata që shkojnë punë, të mos prekin njëri me dorë, të mos prekin njëri tjetrin në asnjë mënyrë, të rrinë distancë një metër, të mos prekin fytyrën me duart pa i larë më parë duart pasi kanë prekur gjëra të tjera, janë gjëra të thjeshta. Nuk janë as pak të pamundura, e di janë të mërësisht vështira, sepse jemi mësuar gjithë jetën ndryshe dhe forca e zakoneve është e të mërshme. Por ama nuk është e pathyeshme, janë gjëra të thjeshta. Nuk duhet të mundojmë trurin duke menduar sa do zgjas kjo luftë, po duhet të jetojmë ditë për ditë, një e nga një, pa vrapuar me mend deri nesër, pas nesër, pas një jave. Kjo luftë fillon kur hapim sytë në mëngjes dhe mbaron kur i mbytim sytë në darkë për të rifilluar të nesërmen, prapë dhe prapë. Forca miq, forca dhe durim. Po luftojmë si duhet dhe kam besim se të papindurit do të paksohen dita ditës edhe duke parë buletinin e luftës, ku numri i jetëve të humbura ushtua dhe do shtohet, po në asnjë mënyrë, jo, jo dhe jo, nuk do të marë për pjetë dhe të në nxi fare jetën me vdekje që rriten për shkakun tonë. Edhe Zoti thotë, ndimo veten të ndimoj, dhe as Zoti vetë nuk në ndimon do të, po nuk e ndihmuam veten dhe po nuk ndihmuam njëri tjetrin. Forca motra e vlezër, me besabes ta zbrapsim këtë mortje nga shtëpia jonë, Shqipëria, dhe ta shmangim me doje mos katastrofën, sepse disa humbje nuk i kemi ne në dorë, por shmangin e katastrofës e kemi ne dhe vetëm ne.